Ta mirë ka lejtë zëma forë në dyrë. Ta banë që shdo, ta përshë. Ka të dalë, lovë se hinë e të kusën shkë. Ta që vezë diqë kam bësikni. Po e tjeni kështë, se një va të fëllë gjermanisht. Gjermanisht. E, që shetë bi vacinat. Qa keni orë më në koronavirus, as për tutë një? Ja, ja, së tutë me. A te ke prua, hajde për hajtë. Që në zëtja që ti ka mërmonit zë kotë qepë me provu i pari. Koronavirus. Ne, ki me një palumë. Palumë, valo, e s'na pas ka qëllu. Se o me vesetë. Shëfta. Shëfta, syta. Më së bëni marak, isho la në arru në zotë. A keni me nejtës? Po, deri me 29. Deri me 29. Cë vend për jetë një gjëmënia tje? Në Minhen. Po, kur ardhë këtu, me ardhë me aeroplana me qa? Me aeroplan. A ju kontrolun me ato për temperaturë? Jo. Si pas kanë kontrolu, asë atë jasë këtu? Ty atë kanë kontrolu a ju? Për qka? Për koronavirus mëre? Jo. Aj, me datë aje pas kanë koronavirus në që të qika. O, ty, hajë që këtë ma qa nena. Shka, që shme përre me këto? Aj, gare, ba. Për ju vetë e diqka. Për qka nga keni orë, sajrë? Vesh për qef? Për familje. Me po familje, në? Qa thëti? Aj, gare, ba. Aj, fustan? Për fustan, diqka. Për ja u bëjt një pyjtje që im dollë me busët. A i ke po që na zakën i përmen edhe sytë, që shë na mshelen sytë, deshtëm e ose zdeshtëm? Sytë të në kohë, na mshelen. A, ja, e majnë si ja, e bjë përshlisin di augën, fazahën. Fazahën, a i gjithë. Me ta bëjtë, që shtetë, refleksat, dhe vetë. Aha, po, su majnë, dhe, po, ki garët. Po? Falë, falë, kalëzë, kalëzë. Po, kuptaj. E, zote, më si vratë. So për qëndë kohës ditës, për këthe e tani ti, na im shelëm sytë. Për qëndë? So për qëndë ditës, po. Hajë që përja e për në opcionet, se te apeshe për të shështime ma mirë se kjo, a? Jo, edhe unë mërë e di. Jo, kjo për të përkëthe? Ja, ja, e di, e di. Edhe koha kur flajmë? Jo, veç që gjatë ditës. A, veç gjatë ditës. So da mërmenja, 10%? Po? 20% a 50%? 50. Ja, ja. So? Ne, 20. Nacht zählt nicht dazu. Ja, aber du bist... Nein. Bist du blöd? Qa i vjena, i normal, ha? Ne, ama qita nuk e qatë në YouTube. Jo, më sfarë, në YouTube, vesh në televizion, në YouTube. Ja! So për qënë? 20. So thake? Kjo ta 50. 50, shumë. 20. Unë e thash 20. Unë bëju thëmë 10, kështë që ju përshëndes, edhe isholla... 10 është? Vesh 10 është. Për me? Po, po. Ej, kalën e mirë, knasënë, po një e mirë si ju takova, e shimi për të mirë. Ishala. Po, ishala. Më sa është da një shumë porë, sa në jetë një papërë. Ja, ja. Shimi. Allon, këtë disponimi, është qërë që i kena. Qëshje, e mirë që shukallën. Ka për shkëm kështë? Nuk e ka di, halo. Ah, ju të menua. Wallahen me mgu mushkën të shpija vlaska se që ke koronaviru si nash ashtvisi. Edhe këtu në Kosova. Halo, psa i kojt je? Pështines. Së më tute, kur thënë në Kosova, thënë më zjarë për Italis. Jo bre, halo, na e kemi pa, na shqiptarë së tutë me pikur gjove, në gjithë. Na, deri se të vjen të deri, rrasë si besojna. A pa e tu është me më? E vërtet e shtë dhe kjo. Emë në Gjëboti? Hadi, hadi. Mëse bëni stop manjeret, pa hajte një me full këtë me ta. Marsh në i paske, fërë dosa. Kjo këka ma i gëzim shme, ma i furë të këka kë. Hajte në. Ani, kalu është i mirë, një pyqe e ka. Porna. O të shëj, përse të dani? Ti të shani, s'po të marrë kushëm. E ke po që refleksat të në kuën është natyrshme njeri më shelë sytë, që polat. Po? Po më interesën, a e din so përqen ditës, se që avnoj menjen, so përqen ditës e në mbyllën këtu vetë? Besoj 50%? Jo, jo, i zhrolla, ishëm konë të nkuën të eqështët. Po veç që konë të nkuën qëtë. Po, të nkuën qëtë. Faktik është veç 10% të ditës në mbyllën sytë. A mund është me më qyrë sypa e më qyrë sytë? Jo. Hajde. E kom provu. E kom provu. S'ki shonë, të atë në fanë. Edhe në e kom fërt problem, që thotë. Që këmi njerë janë izimim shirë, këmë në moni. E njerë, të zhëndet. Që të të kërda e lani do si matë. Kër të ngusë në e kusha, e lani vetë. A s'ko shonë. A pishë, rruju me kom porën. E, a i gore pak, shimi. Ju thejsh avesh në trash se është
Që, kjo vesh njëre, trasha nuk nërë, ti këtë do si. Miki, a të veko? A të gjithë dikë që shto? Gjithë mon, le. Ka, pëse më bela njëre nga të shëgja me? Valla, agresor. Agresor? Veç ojen, hegja, agresor. O, lojnë më tute. Agresor, shumë e më në interesant. Prej të të një? Pipreshevës. Pipreshevës, a i do si shumë e më? Ajo, agim. Këtë firën ashtë. O, agim, hajtë më Pi koronavirusit, ha? Po bre. Valla, jetët në kanë hi. Për një me? Së në zeshtë në kanë? Po, valla. Ti edhe më pëtut, në kur një e cimtu, që është, ha? Sa bo? E përse me trauma i në mbi. Gresër, e kam një pyqë që s'pët marrë shumë kohë, i shala pështujmë. Adin për kësaj epidemijës nuk në sëpërëvëm farëzoti se pëshëm që apë ndodhë në përgjitë botëm, për pyqë është në dryshe. Se di ti, që e ki punt, këthi me rikëverë, që e ki punt me qepallat syve, a i mshelë shpesh apo normal? Una, sot të mi pëtë rasti. Se ti pëtë rasti. Qa ta mërmenja, so përqend kuhës ditës i hargjojnë ato i mshelë? A, veç qatë rejshë të. A ti jepi tri opcione, se kërkush se menojnë, a vishë, gjatë të në kuhës pa vedi e i mshelën, po me menu se menojnë. Qa ta mërmenja, 10%, 20% a 50%? Valla, hajtë 20%. 20%, qaj një të ketë 20%, bre vla. Ma në mes. 10%, 10% ditës, asë një ma shumë. A mund është me më këshu në sy, pa i mshelë sytë një minutë. Hajde. Ja, qa thesa tjetë për të rastë, të këtë gjakë shtët. Ja, s'ka shumë porë, ra? Jo, këtë gjakë, edhe tremë këtë gjakë shtët, s'ku mshelë shumë sytë. Njere, unë për të përshëndesë. Kolla akimit. Kallosh mirë, falim dhe. Akim, shimi, erën tjetër më nëllësh. Tu më nëllë erën tjetër. Hekja të utën vlo. Kallosh mirë. Dhe shimi. Ta bleni balon. Falla, bëm një nëllë, më pyti qka kështë. Preset vanë një kemi. Malishej, Prizrenet. A shumë qenja? Shumë mirë. A së pëtut një marë në Prishtinë se pëtë në koronavirusin a ka orë këtë? Jos. Ka masa për më mbrojt. Ka masa për më mbrojt. Pak me humër e njësa këta. Po më interesën, keni dollë për qefësët apo? Jo, në fakultet. A, në fakultet. Qëfar fakultet e? Infermjeri. Infermjeri, ha? Infermjeri, do me thonë, cëllat jenë masat të për më mbrojt masi të si infermjeri, mund është me na. Unë jam të i këshurë dhe vetë se jam vitëpar, jam të kërku, jam të hullumtu, po. Bën, bën, vesë të kryna. Jam të hullumtu, do me thonë, asën si jam sakte informune. Okej, perfekt. Qa do moskat për në kalzojnë, një më rrujnë? Moskat pisha dhënë që janë. Ja ka njës mishit. A mos si vënojnë ave nga shqiptarët? Jo, bënive shqiptarëve s'ma lënë. Tu të piktujnë e sënë. I shola nuk nga bën vakija nga i sënë. Shoqë ati ke, unë e këm një pytje, masi i ke ajo për të bëjve s'ju. E më një shqepate? Elona. Elona. I shola e kryu një fermerin. I shola. E pështojmë. Amen. Pytje është kjo. Se masi të lidhën është aty me mjekësin, është ake dhe gjurë asesh nga literatura, diqka. Unë për vejtë Po të jepi tri opcion. Diçka që s'mund është me perceptu. Êshtë e perceptu me paka shumë. Oke. 10%, 20% apo 50% ditës? Qa po ta mërë manjë? 50% ditës. Jo, shumë. 20? Pak ma pak. Jo, 10. 10% ditës. Se s'ma mërë manjë. Se ndodhë shumë shpesh që na imbyllë me që pala. Hajde, rrënja një minutë kësherë më sytë. Të kësherë e sotë i mshetë. Së mujmë të pasim. Dhe po të që të mbyllë në sytë, e ki problem. A ne hajtë të rëkësherë kamerën sotë? Së mojë, ashtë problemi, në gjahë shumë. A, oke, jo, besoj që vetë Ma mërë manja që të olë është 20%. Po të që te i këthy ligjën e... 20% do të më konë. Ashtë të më mërë. E kena rastën e parë, jo të koronavirusit, po 20% që të imbyllë që e parë. Suksese, po me e mirë që të akumë. Te më sekë të tërherë, më selam e i. Ka po ekne, hajde t'ju vezi qka. Qyshine, hajde, hajde, më sejnë, ka s'te. Qyshine, më kësherët më mi ka nena, ju pashën, ju vrejta, prikujt jene. Më shtres. Më shtres. Lohon me pica ja, se. Emrat? Sahil. Sahil, edhe? Arban. Arban. Qa ju qitik ne, jene fakultet, a ove si në përsa? Ja, shkullet. Ka po, qa po më hebë, se shumë e mirë.
A më qaj ju nëzët, ju nëzët në dorë. A bëmë rënë mirë? Ha? Jo, ha? Që jo. Po të ashtë edhe, s'ku se... Ta ne... Kjo më bënë hërë, ta dje e amore ka bu si një... Si gjana. A po të utëni? Yes. Jo, ha? Ne, zola së në rasë i kosë këtë imaj. Që dhe qaj ka shruzu, të zi qaj për bëjnë mave, koronavirusi, koronavirusi. E kom një pytje, po që shru me orë në avem, dhe s'na vetë letra. Një pytje, nuk e di, a e keni të shpesh të hest këtë mbyllën e syve të qepollave, po si pas hullumtimeve, so përqen ditës, na i mbyllën qepollat. 10%, 20 a 50%, qa bëja më Armenia? Ushta 20%. Ti qa bëtu? 50. 10%, e kjo e diti, po më vjen kjo zlatë shko Allah, kjo e diti, e të shëndas, qimi, kaloni mirë, zlatë mirat. Që shje, që valon, dole pak me shë dita? Po la po, të ishtë ashtë me të shumë, të njështë, ku shko shpia, shku në vërshpia. A ka naj lajma, naj sena, naj treja, naj... Po është virusi. Aaaa, sa të bashkë më interesej që apë do me thonë. Ajna virus. Sa dhe mu më ka të eksët keqë i vesë për këtë. Ajna virus, ajmi konë gjithë. Na virus, ajem vetë. Shqiptar o virusi. Apo du të shala ile? Allah, ile heqë. Për në me e ka? Jutë. Qa ki mu tutë? Për një sen që ishtë në pokur gjo? O, dhe vene dhe vërë. Pa, pak është një farë panike, një farë frize. Panik nuk duhet me bërë. A ke ble moskën? Jo, i kanë ble në shpi dhe farë harna, shë aty po... A, i pas kanë ble, a? Shala se shtrajtojnë ato varë harna, se në Shqipni kështë shtrajtu. Jo, këtu është një mirë, se gjithë të mirë e për që një keshë, gjithë të keshë e për që një të mirë. Shka pa? Që vëzhlimin së vëngucke... E, që kjo ishë ma e mira? Kjo ma e mira? Moshe jeme, du që du të pëshku, bile këto ma që fejtë. Po du që së pëtë rrijet mo, a? Bile shko me ftyrë. Së pëtë rrijet mo këne, a? Valoj, di që ishë. Me pëtë du me shku, a? A? Balkëm lejt pëtë du, a? Paj, balkëm lejt atjetë. Me shku me po edhe atjetë, qka kohë? Qa kohë edhe atjetë, eksyro. E kam, sot im dalë me bërë një pytje, po tash ma zeshtë aktuali kë koronavirusi, po fullem edhe për të ka njerë, që shtë pse ju. Pytja është, edhe në që po allat i mbyllëm, deshtëm nas deshtëm, sytë. Shkaku i refleksit dhe shkaku që qashtët e kalon i madhe zëtë, s'kem qa bëjmë da. Qërë pikt, mbyllën. Mbyllën, sytë, dhe për më interesën, qa për ta mërmenja, so përqen të ditës, na i mbyllën sytë. 10%, 20%, apo 50%. A kina i dhe? Unë mendoj 50%. Shumë bre. Ne shpenzojmë 10% të ditës duke i mbyllur sytë në fraksion sekundash. Sa? 10%. 10%? Vesh. Allah, dikut... Dikut është edhe 50 do t'ua. Këj analisti... Cëllë? Po e arajenin që ka fletve që i bunë dam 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 dam. A, ta shadim vore, dhe njerës e kam pak ma shumë ato. 10% ku ka? Vesh 10%, e kam fjallim për mesatorën. Pak të kam re? Pak është. Sa dush, bëllë në demi. 10% i mbyllësit të qkaj të bazarit. Po tua. Te këke hard. Interum. Po me mirë që të posh? Falim dirë. Isha Allah për pështujna. Jo, po këshmet. Isha Allah për shimi. Po këshmet se edhe virusi nuk në gjitë në neve. Ja, ja, ja. Se dhe i do më gjitë i konë këtë duhet. Po të të ke, po kale ke anë i nga pipike drejnë në Sërbi. E shimi. Përshëndet se dhe të mirat. Falim dirë shumë. Me mirë që të akova.